Edi Rama votoi para ditën e 14 korrikut për heqjen e imunitetit të deputetit për ish kryeministrin Arben Ahmetaj, pasi SPAK-u kërkon arrestimin e tij, i dyshuar se ka konsumuar element të veprës penale në çështjen e inceneratorëve. Arben Ahmetaj nuk është asnjë njerëz i panjohur dhe asnjë bashkëpunëtor i largët për mua. Ai është një ndër bashkëpunëtorët me të cilët jam takuar më shumë. Por ndryshe nga një rast i disa viteve më parë, kur ishin të bindur se kërkesa e prokurorisë duhej kufizuar dhe ashtu bëm, rasti sotëm ishte një rast kur kërkesa e prokurorisë duhej miratuar. Këtë herë na u vuri para dosja një pune voluminoze e timore. Edi Rama në një dalje të posaçme tha sikurse edhe në rastet e ngjashme në radhët e mazhurancës se askush nuk mund të gjej stres dhe të fshihet në shpatullat e Partisë Socialiste. Kryeministri nuk shfaqet dyshime për punën e SPAK, duke vlerësuar reformën në drejtësi si etike për qytetarët. Nuk kam qenë, nuk jam dhe nuk do të jem kur gati të mbaj në shpinë bashkë me Partinë Socialiste. Askënd. Që e kujton gabimisht shpinën e madhe të familjes son politike, ku rrizin e një kali, që mund ta kaliroj për të shihur për vete në lëmin e pushtetit të marrë nga popull. Kuvendi i Shqipërisë votoi të premten e 14 korrikut me 117 vota pro autorizimin për heqjen e imunitetit të deputetit Arben Ahmetaj.